تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، بإذن الله تعالى do vazhdojmë me këtë libër madhështor Al-Muharrar fil Hadith, dhe jemi te pjesat ku është libri Kitabu Zaka, libri I zakatit, dhe jemi te kapitulli 7 ku thot autori Ibn Abdul Hadi rahimahullah, babun fil mas'ala. Do më thonë kapitulli rreth lypjes ose kërkimit nga njerëzit. Kapitulli rreth lypjes ose ti themi kërkimit nga njerëzit. Këtu autori rahimahullah ka sjell disa hadithe që tregojnë domethënë qortimin dhe rrezikshmërinë e kësaj çështjes, nëse njeriu e bën një gjë e tillë pa nevojë, por e bën vetëm se me shtu dhe me grumbullu pasuri sa më shumë. Hadithi I parë që përmend autori rahimahullah, që është në renditje 597, thot: An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'tiya yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Këtu në këtë hadith, I cili transmeton Abdullah ibn Umeri radiyallahu anhuma, se ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, njeriu do vazhdojnë të lyp, të kërkojnë njerëzve, derisa të vjen në ditën e gjykimit, pa pasur në fytyrën e tij asnjë cop mishi. Pa pasur në fytyrën e tij, domethënë asnjë cop mishi. Dhe po ashtu hadithi tjetër, që përmend këtu Sheikh Zeidi rahimahullah, pastaj I shpjegon këto dy hadithe. Hadithi tjetër është an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa innama yas'alu jamran falyastaqil aw liyastakthir. Ky hadith ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush u kërkon njerëzve, kush u lyp njerëzve për ta shtuar pasurinë e tij pa nevojë. Ai s'ka nevojë, po u lyp, u kërkon për me shtu pasurinë e tij. Ai në të vërtet po kërkon zjarr ose prush. Prush do më thonë në dorën e tij. Le ta paksoj kërkimin ose le ta shtoj, dhe kjo është qortim, do më thonë, le ta shtoj do më thonë zjarrin për veten e tij. Do thonë njeriu I mençën I largohet kësaj çështjes. Kur nuk ka nevojë, kur s'ka nevojë njeriu, do më thonë nuk e shtron dorën, por e përmban veten e tij. Dhe thot Sheikh Zeidi rahimahullah se këto dy hadithe janë qortim dhe po ashtu friksim për njeriu, që ai domethënë ti përmbahet lypjes nga njerëzve. Ti përmbahet. Sidomos thot Sheikh Zeidi rahimahullah, kur ai nuk ka ndonjë justifikim sheriatik. Do thonë kur nuk ka ndonjë justifikim për veten e tij, për situatën e tij, për gjendjen e tij, për familjen e tij e kështu me radhë. Kur nuk ka ndonjë justifikim, do të thonë vlen këto hadithe dhe këto kërcënime në këto hadithe. Prandaj thot Sheikh Zeidi rahimahullah se këto dy hadithe, tekstet e këtyre dy haditheve përmbajnë përmbajnë kërcënim të ashpër për ata njerëz që veprojnë në mënyrë të tillë, që u kërkojnë njerëzve pa pas nevojë. Vetëm synojnë domethënë në grumbullim dhe shtim domethënë të asaj e cila është kalimtare, thot sheku. Sa është dunja domethënë. Atë që ai ka synu me grumbullu dhe me mbledh, ajo do largohet.
dhe do përfundojnë në fund njeriu vetë në varrin e tij. Prandaj duhet njeriu domethënë me pas kujdes dhe po ashtu këto dy hadithe na mësojnë domethënë që njeriu duhet me rujt veten e tij nga poshtrimi dhe nënçmimi. Që njeriu domethënë se njeriu kur vashtron dorën të tjerëve, sidomos kur s'ka nevojë, është një farë lloj nënçmim dhe një farë lloj nënçmim dhe poshtrim për të. E njeriu domethënë i nderuar, që ka vlera domethënë të tilla, nuk e bën një gjë e tillë, po i përmbahet vetës. Edhe nëse ka dosha nevojë, nuk e shtron dorën domethënë. Edhe nëse ka nevojë domethënë, nuk e shfaq një gjë e tillë. Dhe këta njerëz domethënë që kur kanë nevojë dhe nuk e shfaqin nevojën e tyre, Allahu Teala ka lavdruar në Kur'an. Saqë domethënë ata nga mos shfaqjes së nevojës së tyre, njerëzit që nuk vadin hallin dhe gjendjen mendojnë se janë të pasur. Janë zengina. E jo në realitet ata janë fukara që kanë nevojë. Pastaj Ibn Abdul Hadi rahimahullah transmeton dhe një hadith tjetër, hadithi 599, ku thot an Zubair ibn Awam radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. Këtu në këtë hadith që transmeton Zubair ibn Awami radiallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që njëri prej jush me e marr litarin e tij dhe të shkojë dhe të sjell një bar dru mbi shpinën e tij e pastaj ta shes atë, me shit atë, është më mirë domethënë, është më mirë për të që kështu Allahu më harujt atit fytyrën nga poshtrimi, është më mirë për të se sa tu kërkoj njerëzve e ndoshta ata japin ose nuk japin, e refuzojnë. Do thonë më mirë është, edhe thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, se ky hadith përmban nxitje për besimtarët dhe inkurajim që ata ta fitojnë domethënë në atë për të cilën kanë nevojë vetë me duart e tyre. Është nxitje që njeriu domethënë, edhe nëse thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, thot edhe nëse domethënë e koshton njeriu ose duhet me marr si për vetës lodhje të madhe. Si është rasti këtu domethënë. E merr litarin, shkon në mal, i prend rrut, edhe mbi shpinën e tij nga mali zdryp në qytet i shet ato. Kjo është lodhje të madhe barakallahu fikum. Nuk ka i kal ose deve ose gomar, po duhet me shpinën e tij me i sjell nga mali poshtë. Megjithatë kjo është më mirë për të, është më mirë për të, për njeriu, për muslimanin, për njeriu i nderuar, se sa domethënë tu ashtrojnë dorën njerëzve, e ndoshta ata i japin, e ndoshta edhe e refuzojnë dhe nuk i japin përgjigje. Edhe këtë këshill domethënë më kujtohet, na ka thënë edhe një herë shehu jon i dashur Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, tha ja waledi, o djali jem, më mirë tha shkojsh në mal mbledhish domethënë dru, edhe ti shesish, edhe ta fitojsh domethënë atë të ardhurën tënde ta sigurojsh, se sa domethënë tu ashtrojsh njerëzve dorën, se sa tu ashtrojsh të tjerëve dorën tënde. Prandaj është nxitje domethënë, edhe nëse është një punë po ashtu, që është e lodhshme dhe ndoshta domethënë nuk është e pa me sy të mirë të njerëzit. Tash paramendo vjen dikush nga mali, i ka drut mbi shpinë, edhe deli shet ato. Nuk është. Njerëzit janë mësuar sot me punë, me qenë domethënë stomatolog, me qenë biznismena të udhëtimit, me pas barnatore. A është ashtu? Si do qoftë barakallahu fikum, këta janë dhunti të Allahut subhanahu wa taala që kërkojnë domethënë ta shtojnë falinderimin. Që Allahu na ka mësuar domethënë këto dhunti që e kemi dhe jetojmë dhe i shfrytëzojmë, janë dhunti nga Allahu subhanahu wa taala. Nuk i kena fituar domethënë nga mençurinë që e posedojmë. Se ka njerëz që janë shumë më të mençëm, po kanë me rrugës.
kanë met rrugës, kanë përfundu domethënë në rrugëve. Pastaj hadithi I radhës عن سمرة ابن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المسألة كد يكد بها الرجل وجهه إلا أن يسأل الرجل سلطانا أو في أمر لا بد منه. Këtë hadith, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, lypja, kërkimi për njerëzve është një poshtrim ose gërvishtje për njeriu, me të cilën njeriu ja gërvisht fytyrën e tij, vetën domethënë. Përveç me përjashtim kur njeriu I kërkon pushtetarit domethënë, sultanit. Kur I kërkon pushtetarit ose kërkon për një çështje që është e domosdoshme. Atëherë bën domethënë, është e justifikuar në raste të tilla. Ama pa me pas çështje domethënë të domosdoshme dhe çështje të justifikuara, është më mirë domethënë njeriu mos me poshtru domethënë në vetën e tij. Por nëse vjen thotë shehu Sheikh Zeidi rahimullah situata deri aty, që ai ka nevojë me kërku, atëherë le tu kërkojnë vëllezërve të tij që janë prej njerëzve domethënë të devotshëm dhe të mirë. Domethënë salihin. Tu kërkojnë domethënë ta adresojnë ose ta drejtojnë kërkesën e tij tek vëllezërit domethënë që janë të devotshëm dhe vëllezër të mirë. Edhe do shohim tash domethënë këtu hadithi I radhës ku thot وعن ابن الفارس أن الفارس رضي الله عنه الفراس رضي الله عنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم أسأل فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا وإن كنت سائلا لا بد فاسأل الصالحين. Sahabiu I nderuar El-Firasi radiallahu anhu I ka thënë pejgamberit alayhi salatu wasalam atu kërkoj domethënë njerëzve. Atëherë ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam jo. I ka thënë jo. E nëse është situata që ti patjetër tu kërkosh, domethënë vjen halli yt deri aty, deri në atë grad që ti patjetër ke nevojë të kërkosh, atëherë fas'ali salihin, kërkoju domethënë njerëzve të mirë, njerëzve të devotshëm. Domethënë jo secilit. Po, domethënë drejtoje kërkesën tënde tek njerëzit të mirë, tek njerëzit domethënë të mirë. Këtu thot shehu Sheikh Zeidi rahimahullah, ky hadith po ashtu përmban ndalesë që njeriu me kërku pa nevojë, sepse kjo sjell domethënë dëme për njeriu çështjet e dunjas dhe çështjet domethënë të ahiretit. Por me përjashtimi ja ka lejuar pejgamberi alayhi salatu wasallam këtij sahabiu këtu, kur njeriu domethënë ka nevojë të madhe dhe është e domosdoshme. Atëherë domethënë e drejton kërkesën e tij tek vëllezërit e tij të ndershëm, të devotshëm, të mirë. Pastaj kapitulli I fundit në këtë libër, në librin e zekatit, e përmend Ibn Abdul Hadi rahimahullah babu sadaqati tatawwu', kapitulli I lëmoshës vullnetare. Kapitulli I lëmoshës vullnetare. Hadithin e parë, që është në renditje hadithin 602 këtu, thot autori rahimahullah, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qal: Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Imamun adil wa shabun nasha fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulan tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Këtë hadith madhështor që ka përmend këtu autori rahimahullah, I cilin transmeton sahabiu I nderuar Abu Huraira radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë 7 lloj njerëzish do t'i strehoj Allahu subhanahu wa ta'ala në hijen e tij në ditën e gjykimit.
në atë ditë kur nuk do ketë hije tjetër përveç se, domethënë atë hije që Allahu Teala do i vendos ata nën asaj. Kush janë ata njerëz? I pari është një udhëheqës ose një pushtetar i drejtë. Një pushtetar i drejtë. I dyti është një njeri i ri, domethënë, i cili është rritur domethënë nga fëmiria duke adhuruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Me namaz, me agjerim, me sadaka, e kështu me radhë. Lloji i tretë i njerëzve është një njeri i cili zemra e tij është e lidhur me xhamit. Zemra e tij domethënë është e lidhur me xhamit. Lloji tjetër është që dy njerëz e duan njërin tjetrin për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thonë dashurinë që e kanë për njërin tjetrin është e pastër vetëm për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ata kur bashkohen për hir të Allahut dhe kur ndahen për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe lloji i pestë të njerëzve është një njeri i cili e thret një gru me pozitë dhe bukuri, e thret për imoralitet, kurse ai i përgjigjet asaj duke i thënë unë i friksohem Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thonë megjithatë rrethanat janë për nxitje në imoralitet, sa ajo është edhe me pozitë, edhe me bukuri, po megjithatë ai jep përparësi domethënë ahiretit. Dhe jep përparësi domethënë asaj që është tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe i thot asaj unë i kam frikë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe një njeri, kjo është lloji 6 të njerëzve, një njeri domethënë që jep sadaka, jep lëmosh, edhe kjo është shkaku për të cilin këtu Ibn Abdul Hadi rahimahullah ka sill hadithin, një njeri që jep sadaka, jep lëmosh, e bën në aq shumë mënyrë sekrete, në mënyrë të fshehët nga sytë e njerëzve, sa që përmendet në këtë hadithin këtu, e majta e ti, dora e majtë e ti, nuk din çka jep e djathta. Nuk e di domethënë çka jep e djathta e ti. Kjo tregon domethënë që ai maksimum është i përkushtuar që njerëzit ta mos e marrin vesh domethënë në lëmoshën e tij që ai e jep. Edhe i fundi është kur një njeri qëndron në vetmi dhe e përkujton Allahun subhanahu wa ta'ala dhe i mbushen syt me lot. Ky po ashtu domethënë ka me qenë në hijen e Allahut subhanahu wa ta'ala në ditën e gjykimit. Edhe thotë Sheikhu Shehzedi rahimahullah se ky hadith domethënë është hadith madhështor. Dhe ky hadith madhështor është shkak për shkaqeve që njerëzit të devotshëm gëzohen. Gëzohen domethënë që të mundohen pastaj me i zbatu këto çështje që me e fitu këtë shpërblim madhështor në ditën kur si bën njeriu as gjë dobi, as pasuria, as fëmijë, por veprat e mira që i ka bërë në dunja gjatë jetës së tij. Pastaj, hadithi i radhës, an Yazid ibn Abi Habib, anna Abul Khair haddathahu, annahu sami'a Uqba ibn Amir radiyallahu anhu yaqul, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, kullu imri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsala bayna an-nas, aw qala hatta yuhkama bayna an-nas. Këtu transmeton Uqba ibn Amir radiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka dëgjuar pejgamberin alaihi salatu wassalam duke thënë domethënë që çdo njeri, çdo person do të jetë në ditën e gjykimit nën hijen e lëmoshës së tij. Do të jetë nën hijen e lëmoshës së tij. Derisa domethënë përfundojnë gjykimi mes njerëzve. Do të thonë atë ditë madhështore, që njerëzit do të jenë breng të madhe, edhe në vështirësi të jashtëzakonshme, ai njeri që ka dhënë sadaka,
për hir të Allahut subhanahu wa taala do shpërblehet domethënë me këtë shpërblim në hijen e lëmoshës së tij. Prandaj transmetuesi i hadithit Jezid ibn Abi Habib thot: Qala Jezid wa kana Abul Khair la yukhti'uhu yawmun la yatasaddaqu fihi bi shay'in walau ka'katan aw basla. Thot Jezidi, edhe siç duket se Jezidi ka qenë nxënësi e Abul Khairit, se Jezidi transmeton hadithin nga Abul Khairi, Abul Khairi transmeton nga Uqba ibn Amir. Thot Jezidi, nuk ndodhte që me i kalu Abul Khairin një ditë për vetëm se jepte lëmosh. Do thonë nuk ndodhte me i kalu një ditë pa me dhënë domethënë në lëmosh. Qoftë petull domethënë e vogël ose qep. Do thonë diçka e vogël, nuk është domethënë nuk është çdo herë qëllimi me qenë diçka e madhe. Jo, edhe diçka nëse është e vogël me dhënë. Edhe është transmetuar prej selefit që kanë dhënë edhe domethënë në cop buk. Kanë dalë prej shtëpisë që realisht gruaja u ka përgatitur domethënë që me qenë ajo ushqimi i drekës për to, por ata e kanë dhënë sadaka, lëmosh, e vetë kanë agjeru. Vetë kanë agjeru, edhe ndoshta kanë agjeru 20-30 vjet, e familja e tyre nuk e kanë marrë vesh. Familja, gruaja flasin. Kurse njerëzit sot, pak me bo diçka pa tjetër duhet të përhapet, në për mediat, në për Instagram, në për Facebook, në për status. Shikoni, se kjo nuk vlen vetëm që njeriu me fsheh sadakan e tij, domethënë që mos me ditë e djatha e majta e tij çka e djatha e tij. Kjo është edhe për ibadete tjera domethënë, ku ka mundësi që njeriu t'i fsheh ato. Që mos ja din njerëzit. Sa ajo është më afërt e përkushtimit dhe sinqeritetit, se sa prej atyre ibadeteve që i bën njeriu domethënë dhe incizon dhe i fotografon e kështu me radhë. Barakallahu fikum. Duhet prandaj njeriu para se të veprojnë, duhet me e pyet vetveten e tij. Unë çka du prej këtij adhurimit që jam të e bërë? Çka sinoj unë? A e sinoj ahiretin? Atëherë duhet mi përmbush ato kushtet e ibadetit. Ose sinoj diçka tjetër për dunjas kalimtare. Është thashë i Shejkhut, është kjo kalimtare. Kalimtare barakallahu fikum. Edhe thotë Shejkhut rahimahullah se ky hadith, hadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, ky hadith padyshim se është domethënë nxitje për lëmosh dhe bamirësi. Ndaj atyre që meritojnë. Ndaj atyre në thonë që e meritojnë. Qoftë ajo lëmosha, domethënë pak, ose shumë. Por kryesore domethënë të bëjnë dobi njerëzve që kanë nevojë dhe fukarave. Po thotë Shejkhut rahimahullah, nëse njeriu nuk gjen sadaka në formë domethënë të pasurisë, në formë domethënë të lekut, si themi sot, nuk ka. Atëherë i bën sadakave të vetës duke bë dhikr, duke përmend Allahun subhanahu wa taala, duke lexuar Kur'anin. Duke lexuar domethënë në Kur'anin, se për çdo germ që ai shkronjë lexon domethënë ka shpërblim. Ka domethënë në shpërblim. Edhe duke bë domethënë dhikret përgjithshme gjatë ditës, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, e kështu me radhë domethënë, edhe gjëra tjera domethënë që janë, thotë Shejkhut rahimahullah, një fjalë të bukur më ia thën vllajt, ama ti me pas qëllim domethënë me bë për hir të Allahut subhanahu wa taala, që t'ia thuash atë fjalë të bukur dhe të mirë vllajt tënd, duke sinuar kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu hyn këtu domethënë edhe do një shërbim, ta shërbesh dikën për diçka që ka nevojë, ose ta ndihmosh, ose me i dhën këshill, ose me i dhën mendim, ose konsultim. Do thonë jo me heq prej qafe vetëm. Nëse me vetë të sheh dikën që kërkon këshill, që kërkon vlerësimin tënd, mendimin tënd, atëherë duhet domethënë të përpiqesh domethënë maksimum që me i dhën domethënë atij këshill
që i bën dobi atij. Qoftë ajo çështje e fesë ose çështjeve të dunjas. Qofshin ato çështje domethënë të fesë ose çështje që e prekin domethënë në çështjet e dunjas. Thotë shehu, këta të gjitha janë domethënë në mine sadakat. Prej çështje domethënë së sadakës, së lemoshës. Pastaj hadithi i radhës, thotë Ibn Abdul Hadi rahimahullah, عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما مسلم كسى مسلما ثوبا على عري كساه الله من خضر الجنة وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ saqahu Allahu min rahiqil makhtum. Në këtë hadith, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, cili do musliman që e vesh një musliman tjetër me rroba për t'ia mbuluar domethënë në ato vendet e turpshme. Do shaj nuk ka domethënë as me dal jashtë me dal nga shtëpia. Edhe është transmetuar prej selefit. E kanë pyetur domethënë natë ditë nuk çohin tu dal jashtë shtëpisë. Ka thënë un kam vetëm një rrobë. Edhe atë ditun e laj atë robën edhe e pres të më thahet. Barakallahu fikum. Që ne sot, do shta aq shumë kimi që do shta do njerë i harojmë ka 2-3 vite me i vesh ato dhe me i përdor. Do më thonë, kush e vesh një musliman tjetër, do thonë, kush sadakaja pa tjetër me lek, po me dhënë, do shta nësi ke, si thonë, gjaket ose gjub, nësi ke një 3-4, me a dhënë 2-3 tjerëve që kanë nevojë. Jo që ti çdo ditë me shkon punë me një tjetër gjubë, a është ashtu? Me kombinu me patikat, me pantolonat, me këmishën, me këtë, me atë. Kjo dunja është kalimtare barakallahu fikum. Shpërblimi çka është? Nëse ai e bën këtë me sinqeritet për hir të Allahut subhanahu wa taala, Allahu do ta vesh atë me rroba e gjelbrëta të xhennetit. Do thonë shpërblimi është që me Allahun domethënë me i dhën atij rroba të xhennetit. Dhe cili do musliman që i jep ushqim një muslimani tjetër, duke ai qenë i urritur, atëherë Allahu subhanahu wa taala do ta ushqej atë me frutat e xhennetit. Dhe cili do musliman i jep ujë një muslimani tjetër duke qenë ai etur, Allahu subhanahu wa taala do t'i jap atij pije, domethënë nga pija e pastër e xhennetit. Do thonë të gjitha këto, çka e bën ti në dunja, për të gjitha këto vepra e ke shpërblimin në xhennet. A qofshin ato veshje, qofshin ato domethënë qoftë ajo ushqim ose edhe pije. Në xhennet ku nuk përfundon, ku nuk ka fund domethënë, nuk mbaron. Dhe thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah se ky hadith tregon se Allahu subhanahu wa taala nuk ua hup shpërblimin bamirësve. Nuk ua hup. Nëse ata veprojnë domethënë të mirë, atëherë si pas llojit të veprës do të jetë edhe shpërblimi. Edhe thot Allahu Ta'ala, hel jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. A ka shpërblim për të mirën vetëm se e mira? Ajo është, domethënë, nëse njeriu ka vepruar diçka të mirë, shpërblimi për të është e mira, domethënë, që të shpërblehet në xhennet bi idhnillahi Ta'ala. Prandaj duhet njeriu domethënë me u kujdes edhe me i pa situatat e njerëzve, që ndoshta ka njerëz si u thash, nuk e tregojnë situatën e tyre, por ata janë nevojtarë dhe kanë nevojë. Pastaj hadithi i radhës, thot Ibn Abdul Hadi rahimahullah, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حين يلقاه جبريل وكان جبريل عليه الصلاة والسلام يلقاه كل ليلة في رمضان حتى ينصلخ
يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن فإذا لقيه جبريل عليه الصلاة والسلام كان أجود بالخير من ريح المرسلة. Tregon Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu më bujar. Ishte njeriu më bujar dhe e shtonte bujarinë e tij sallallahu alaihi wasallam gjatë muajit të Ramazanit. E shtonte bujarinë e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë muajit të Ramazanit kur i vinte Gjibrili alaihi salatu wasallam dhe e takonte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë Ramazanit, gjatë netëve të Ramazanit, derisa të përfundonte Ramazani, dhe çka ishte synimi i ardhjes së Gjibrilit alayhi salatu wasallam gjatë netëve të Ramazanit, thotë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja lexonte Kur'anin. Edhe kur e takonte Gjibrilin alayhi salatu wasallam gjatë asaj periudhe, e cila ishte periudha e Ramazanit, ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më bujar në lidhje me të mirën dhe hajrin se sa era e dërguar. Se sa era, domethënë, që ecë me shpejtësinë e saj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe më bujar ishte, domethënë, dhe kjo është në mënyrë figurative që ta kuptojmë, domethënë, se sa bujar ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe thotë Sheikhu Shehzedi rahimahullah se ky hadith e tregon pozitën e lartë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në lidhje me bujarinë dhe bamirësinë, dhe se ka qenë pejgamberi alayhi salatu wasallam njeriu më bujar dhe njeriu më i mirë dhe njeriu më i devotshëm dhe Allahu subhanahu wa taala. Dhe bujaria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është përkufizuar vetëm në dhënje, domethënë me qenë dhënje materiale, por ka qenë domethënë mësuesi i njerëzve. Ua ka mësuar atë që bën dobi në fenë e tyre, që është kjo më e madhe dhe më e rëndësishme, dhe po ashtu edhe dobit që i kanë ata në dunjan e tyre. Dhe ka qenë nasih, ka qenë domethënë i qiltër ndaj ummetit, ndaj sahabëve ridwanullahi alejhim, dhe ka përcjell me plot besnikëri shariatin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj domethënë ky hadith përmban domethënë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shembulltyr për muslimanët. Se si duhen domethënë me qenë edhe ato. Edhe gjatë disa periudhave bile edhe me shtu adhurimin, ibadetin, sadakan, leximin e Kur'anit, si ka vepruar domethënë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe thotë Sheikhu Shehzedi rahimahullah se ky hadith aluton dhe tregon se prej veprave të mira dhe të lavdruara që njeriu shpërblehet me shpërblime madhështore është të studiuarit e Kur'anit. Me studiu domethënë librin e Allahut subhanahu wa taala, me lexu, me hulumtu, me kërku tefsirin dhe shpjegimin rreth ajeteve dhe domethënieve që njeriu me fitu domethënë kuptim për librin e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është për veprave domethënë që njeriu domethënë fiton shpërblime madhështore. Edhe thotë Sheikhu Shehzedi rahimahullah se Kur'ani i ka për afërsisht 400.000 shkronja. Prej suratul Baqara domethënë deri te suratul Nas, prej suratul Fatiha deri te suratul Nas, thotë Sheikhu Shehzedi rahimahullah, janë rreth parafërsisht 400.000 shkronja. E për çdo shkronjë 10 shpërblime. Duhet njeriu me mendu domethënë se çfarë shpërblime marament se janë ato që ai i fiton duke e lexuar librin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe tash jemi në prag të Ramazanit, barakallahu fikum, që ka qenë ajo domethënë praktika e selefit ridwanullahi alejhim, leximi i Kur'anit dhe shtimi i leximit të Kur'anit gjatë muajit të Ramazanit. Atëherë domethënë duhet secili prej neve me e marr me bëat synim atë vendim që më mundu barem një herë gjatë muajit të Ramazanit domethënë me lexu librin Allahu subhanahu wa taala. Dhe ai i cili ka vështirësi gjatë leximit ka dhe më shumë shpërblim barakallahu fikum.
Ai i cili ka vështirësi kur e lexon në arabisht, po me vështirësi, shpërblimi i tij bi'idhnillahi ta'ala është edhe më i madh. Prandaj mos e kalojmë domethënë vetëm ditën ndoshta në gjumë, ose tu marr domethënë me çështjet e dunjas, se ato çështjet e dunjas nuk përfundojnë realisht. Nuk përfundojnë. A është ashtu, barakallahu fikum? E ke bo një kulm, mos thënë tash e ke bo një dhem, vjen tjetri me një dhem tjetër. E ke bo një kulm, vjen një tjetër, kërkon t'ja bësh, t'ja izolojsh, t'ja drejtojsh. E ke ndresh një celular, vjen tjetri prapë. A është ashtu, barakallahu fikum? Ose, prandaj barakallahu fikum, tash Ramazani me qenë domethënë, edhe ne do fillojmë bi'idhnillahi ta'ala, mas këtij kapitulli, prandaj nuk u zgjerova shumë në shpjegim të këtyre haditheve, që t'ja fillojmë bi'idhnillahi ta'ala në mësimin e radhës Kitabu Siyam, libri i agjerimit. Libri i agjerimit që përshtatet domethënë edhe me periudhën walillahil hamd. E ashtu. Pastaj hadithi i radhës an Hakim ibn Hizam رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول وخير الصدقة عن ظهر غنى ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنيه الله. Në këtë hadith thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, dora e sipër është më e mirë se dora e poshtme. Fillo me shpenzimin për ata që i mban, ose për ata që e ke për detyrë me i mbajt. Fillo domethënë me shpenzim për ata që e ke detyrë për me i mbajt. Lemosha, sadakaja më e mirë është ajo që jepet duke qenë në gjendje mirëqenje. Të mirëqenjes domethënë. Po këtu ka do shohim në vazhdim se nuk është çdo herë kështu domethënë, se sadakaja, lëmosha më e mirë është kur njeriu e çit duke qenë në situatë të mirëqenies dhe të rehatisë. Kjo është për një kategori të njerëzve të caktuar. Ata njerëz domethënë që kur e hapin dinarin e fundit nuk i bin pishman mas gjysore çka bona. Se lejohet domethënë dhe ajo është më e mirë dhe më e vlefshme që njeriu me i pas lekët e fundit edhe me i dhënë. Ose me i pas shumë pak, për shembull me i pas, ku e di, ta zën tash 20 euro i ka, pi 20 euro që i ka, 10 euro jep sadaka. I mbesni vetëm 10 euro. Nuk i bi pishmanaj pasaj mas gjysore. Jo çka do të thotë gruaja tash, se një çoj mishin, se një çoj kjo, se një çoj ajo. Nëse njeriu i bi pishman edhe e di se s'në bën sabër, atëherë më mirë me qëndru domethënë te ajo kur është në situatë të rahatis. Po nëse e din njeriu domethënë situatën e tij dhe gjendjen e tij se e di se bën sabër dhe nuk i bi pishman, atëherë bën me dhon. Edhe kur është ai nevojtar për me marr. Para mendo, kur ka në situatë ai ka nevojë ai me marr dhe me pranu dhe i takon me pranu. Ai jep atëherë. Domethënë, lëmosha më e mirë është ajo që jepet duke qenë në gjendje të mirëqenies. Kush kërkon ta ruaj nderin e tij, Allahu do ta ruaj atë. Do thonë, kërkon ta ruaj nderin e tij, mos me shku me ashtru njerëzve dorën. Kush me të vërtetë e bën kët me një jetë të pastër dhe me sinqeritet, Allahu domethënë do ta ruaj atë prej situatave të tilla dhe situatave të pushtrimit dhe të nënçmimit. Dhe kush kërkon të jetë i pamvarur, Allahu do ta bëjë të pamvarur. Do thonë, mos varet prej njerëzve. Mos jetë hallëxhi. Thot Sheikhu Sheikh Zeidi rahimahullah, se këtu domethënë bil yadil ulya me dorën domethënë e sipër, është për qëllim domethënë ajo dora që jep. Ajo dora që jep domethënë për asaj që e ka fituar me halal. Dhe jep domethënë në vendin dhe tek njerëzit që e meritojnë, duke shpresu domethënë shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo është domethënë ajo el yadul ulya, që këtu domethënë e meriton këtë lëvdat. Që me dhën domethënë sadakan kusinon domethënë për fytyrën Allahu subhanahu wa taala. Edhe jep domethënë tek njerëzit që e meritojnë. Nëse dikush më thonë, jo po unë
së ngjoj, domethënë po dosha duhet me shku në përfshatra, domethënë. Të lodhesh që ta fitosh këtë shpërblim madhështor. E dora el yedu sufla, domethënë dora, domethënë e poshtme, është dora domethënë që pranon, që merr. Por kjo, thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, nuk është përmend këtu në këtë hadith në formë domethënë të qortimit. Se ka raste domethënë siç e thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, që pejgamberi alayhi salatu wasallam u ka leju domethënë njerëzve muslimanëve me kërku kur çështja është e domosdoshme. Atëherë në raste të tilla domethënë nuk është njeriu i qortum. Qortimi vjen domethënë siç e lexuam në fillim të hadithet, që njeriu s'ka nevojë, po kërkon që me grumbullu dhe me shtu dhe me u pasuru më shumë. Ktu është domethënë në qortimi. Edhe wabda biman ta'ul, domethënë në fillo me ata për të cilën e mban përgjegjësinë për mirëmbajtjen e tyre. Sikur se janë domethënë gruaja, fëmijët, të afërmit e kështu me radhë. Edhe si ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, as-sadaqatu 'ala al-miskin sadaqa. Sadakaja lëmosha ndaj një njeriu të varfër është lëmosh. Elhamdulillah. Por m'ia dhon dikujt që e ke të afërt prej familjes, wa 'ala al-qarib sadaqatun wasilatun. Po m'ia dhon lëmoshën sadakan ndaj dikujt të afërt, ajo nuk është vetëm lëmosh, po është domethënë edhe mirëmbajtje të lidhjeve farefisnore. Domethënë është forcim, i forcon lidhjet farefisnore. Por njeriu domethënë na thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, e fillon domethënë na për veten e tij, për familjen e tij, për gruan e tij, kështu me radhë për fëmijët, e pastaj domethënë edhe kalon në tek të tjerit. Edhe lejohet, thot Sheikhu, këtu është domethënë, lejohet që njeriu me dhën, me shpenzu, sadaka, lëmosh, edhe kur ka pak domethënë prej pasurisë, por si ka ardhur në hadith, thot Sheikhu, kjo është në hadith, ku është thënë, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin. Domethënë, një dirhem ka te kaluar në shpërblim 100,000 dirhem. Një dirhem i ka te kalu, domethënë 100,000 dirhema. Si me thonë me në gjuhën tonë, 1 euro i ka te kalu, domethënë në shpërblim 100,000 euro. Si është kjo? Thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, vjen një person, i ka 2 dirhema, i ka 2 euro. Njëna në jep, i met 1 euro. Vjen tjetër ka miliona, i jep 100,000 euro. Nuk është e njëjtë. Sa edhe me jep 100,000, prap i mbesen aty 2 miliona, 5 miliona, 10 miliona, ama ky 2 i ka. E njëna në jep. E te kalon, thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah. Dhe këta janë, thot Sheikhu, që Allahu Ta'ala i ka lavdruar në librin e tij, duke i përshkruar wa yu'thirun ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ata do më thonë u japin të tjerëve përparësi, edhe pse ata vetë kanë nevojë. Kështu kanë qenë ansarat e pejgamberit, se kjo është për ansarat, ky ajet. Po dietarët kanë thonë, nëse ansarat janë kështu, s'janë muhaxhirun. S'janë muhaxhirun, do të thonë që ata me gjithë faktin që ata vetë kanë nevojë, por u japin të tjerëve përparësi. Dhe ky ajet realisht është zbritur domethënë për një çift prej ansarëve, ridwanullahi alejhim, që pejgamberit alayhi salatu wasallam i ka shku një njeri dhe i ka kërku buk, i ka kërku ushqim. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka dërguar te shtëpia e vete, janë kthy domethënë, kanë thënë s'ka ushqim në shtëpinë e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, kush e merr kët musafirin tëm domethënë me nderu. Atë njëri prej ansarëve ka marr, kur ka shkuar në shtëpi, gruaja ka thënë, ushqim kimi vetëm për fëmijët. Atëherë ka thënë, para se të vjen domethënë koha që ata e hajnë ushqimin zakonisht, futin në gjumë. Edhe bën e gati ushqimin, edhe ta shujnë dritën, edhe unë do bëj me atë, domethënë musafirin e pejgamberit alayhi salatu wasallam, do bëj me gojën time sikur se jam të ngrënë me të, që ai mos ndjehen gusht,
e ajnë ta hanë domethënë ushqimin darkën. Ai se ka pa, ai tjetri ja ka ngrënë ajo, po Allahu Teala shef. Ranet, këtë duhet ta kuptojmë. Këtë ta kuptojmë duhet. Ajo erësi domethënë, ai s'ka pa, ai ka menduar domethënë se ai tjetri është u hëngër. Nga lëvizjet që ka bërë me gojën e tij, që ai tjetri mos ngushtohet. Ai se ka pa, se ka vret. Ka shku, ka qenë mirënjohës, në rregull. As pejgamberi alayhi salatu wasallam si ka pa. Ai ka pa, nuk i ka pa. Po i ka ardhur shpallje. I ka ardhur shpallje nga Allahu subhanahu wa taala, që është mbi arshin e tij. Kjo është barakallahu, ne do ta kur thosh të selefi, kjo është selefi. Ti zbatojsh çështjet në këta imci domethënë, kur nuk shef askush. Jo me shkruaj në internet aty çdo sen domethënë që të kalon në përmendje ose me bot 100 dallavera domethënë dhe mashtrime dhe lojra, edhe mashallah zen gjumi pa problem. Kas për selefëve ridwanullahi alehim se ka kap gjumin duke bërë vet llogari. Ka bërë vet llogari gjatë gjithë natës. Ne gjithë ditën të bëjmë kujt çka bëjmë, e ne pastaj rahat gjumi me njëherë. Shikoni, barakallahu fikum. Wa yu'thiruna ala anfusihim. Ata domethënë, ata vetë kanë nevojë. Vetë janë nevojtar, vetë s'kan. Po u japin për parësi të tjerëve. U japin për parësi të tjerëve. Po thotë shehu Sheikh Zeidi rahimullah, ky rast që më dhon domethënë si të themi dinarin e fundit, lekun e fundit, kjo është për njerëz që kanë e din veten e tyre dhe din se mundën të bëjnë sabër. Për ndryshe nuk e bën. Atëherë vlen ajo çështja, sadakaja më e mirë është kur njeriu është në gjendje të mirëqenies. Ama nëse e din situatën e tij dhe gjendjen e tij kështu me radh, atëherë kjo është më e mira dhe më e vlefshme, dhe më e vlefshme. Edhe tash hadithi i radhës na tregon se ajo është më e vlefshme. Thot Ibn Abdul Hadi rahimahullah, an Abi Zubair, an Yahya ibn Ja'd, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, qalu ya Rasul Allah, ayu sadaqati afdal? Qal, juhdu al-muqil, wabda biman ta'ul. E kanë thotë Abu Huraira radiyallahu anhu, e kanë pyetur pejgamberin alayhi salatu wasallam, cila lëmosh është lëmosha më e mirë, më e vlefshme. Atëherë ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, lëmosha më e mirë është kur njeriu posedon pak, por jep prej asaj që ai vetë ka nevojë. Kjo është lëmosha më e mirë. Dhe ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, dhe fillo me atë që ti mban për to përgjithësi. Do thonë fillo domethënë me ata. Dhe thotë Sheikhu Sheikh Zeidi rahimullah, kjo hadith aludon dhe tregon vlerën dhe mirësinë e sadakas kur e jep njeriu në situatë kur ai posedon pak. Kur ai domethënë posedon në pak. Edhe atë që jep është pak realisht, sa ai pak posedon. Ama ka vlerë tek Allahu subhanahu wa taala. Ka vlerë tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe thotë shehu, ndoshta kur ai e bën një gjë e tillë, kur jep në situatë të tillë që ai vetë ka nevojë me marr, ndoshta pasi që jep ai e godit do një vështirësi në situatën e tij ekonomike. Po megjithatë domethënë ajo është i qetë. Ajo është i qetë domethënë. Sepse e di se ka dhënë diçka që do i bën dobi yaumul qiyamah. Që do i bën dobi domethënë ditën e gjykimit. Ka para pregadit, para ditë madhështore. E për ndryshe thot shefu, atëherë nëse e di hallin e tij se nuk mundet me bë sabër dhe i bie ndoshta pishman, atëherë është më mirë domethënë mi jep sadaka atëherë kur e ka gjendje domethënë në mirëqenie. Pastaj hadithi i radhës, po ashtu nga Abu Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaddaqu fa qala rajulun ya Rasulullah عندي دينار قال صلى الله عليه وسلم تصدق به على نفسك قال عندي آخر قال تصدق به على زوجتك قال عندي آخر قال تصدق به على ولدك قال عندي آخر قال تصدق به على خادمك قال عندي آخر قال أنت أبصر به.
në këtë hadith që transmeton po ashtu sahabiu i nderuar Abu Huraira radhiyallahu anhu, ku thotë se ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, i ka urdhëruar muslimanët me dhënë lëmosh, të saddaku, jepni lëmosh. Atëherë ka ardhur një njeri dhe ka thënë, oj dërguari i Allahut, e kam 1 dinar. E posedoj, domethënë 1 dinar. Atëherë ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, jepja lëmosh vetës tënde. Këtë të parin që e ke, domethënë, jepja lëmosh vetës tënde. Po pastaj pyet si ka thënë, e kam edhe një tjetër. Atëherë me atë tjetrin i ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, jepja lëmosh, bone domethënë lëmosh për gruan tënde, për bashkëshortën tënde. Atëherë pyet si ka thënë, unë kam edhe një tjetër. Atëherë ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, unë atëherë jepja fëmijës tënde, të tretin. Prap ka thënë, po kam edhe 1 dinar tjetër, të katërtin. Atëherë ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, jepja domethënë shërbetorit tënd, punëtorit tënd. Atëherë ka thënë, në radhën e 5, kam edhe 1 dinar, domethënë dinarin e 5. Atëherë i ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ti je më i dijshëm se ku ta shpenzosh atë, ku ta japësh. Për këtë domethënë tash je i lirë. Pasi që domethënë e ke mbuluar nevojën tënde dhe nevojën e gruas, fëmijës, shërbetorit e shumë radh, atëherë pas kësaj je i lirë domethënë dhe e di ti më së miri kujt m'ia dhën. A është kushuriri, a është kojshia, a është do një vlla që është edhe më nevojtar, ti domethënë vendos se për atë të fundit. Pastaj hadithi i radhës, عن هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبيه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتصدق فوافق ذلك مالا عندي فقلت اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما فجئت بنصف مالي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلك قلت مثله قال وأتى أبو بكر بكل مال عنده فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلك قلت أبو بكر رضي الله عنه أبقيت لهم الله ورسوله فقلت أي عمر لا أسابقك إلى شيء أبدا. Tregon Omeri radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka urdhëruar muslimanët t'japin lëmosh. U ka bë domethënë thirrje. U ka bë thirrje pejgamberi alaihi salatu wasallam me dhënë lëmosh. Edhe thot Omeri radiallahu anhu, ndodhi që në atë periudhë kisha pasurinë në shtëpinë time. Edhe vendosa që për këtë rast tash konkretisht domethënë ta tejkaloj Ebu Bekrin radiallahu anhu në dhënje së lëmoshës. Edhe vendosa dhe erdha te pejgamberi alayhi salatu wasallam me gjysmën e pasurisë që e kisha në shtëpinë time, gjysmën. Kur erdha te pejgamberi alayhi salatu wasallam, pyeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke më thënë çka u ke lënë familjes. Atëherë u përgjigja domethënë në të njëjtën që ta solla ua kam lënë, domethënë gjysmën e kësaj ua kam lënë domethënë në shtëpi. Pas kësaj erdhi Ebu Bekri radiallahu anhu, por e solli të gjithë pasurinë që e posedonte. Të gjithë, jo gjysmën, të gjithë çka posedonte. Pejgamberi alayhi salatu wasallam po ashtu e pyeti, çka u ke lënë familjarëve? Atëherë ka thënë Ebu Bekri radiallahu anhu, a kam lënë Allahun dhe të dërguarin e tij. Edhe ka thënë Omeri radiallahu anhu këtu, asnjëherë domethënë mo nuk do përpiqem, nuk do mundohem kur të garoj në diçka me ta kalu domethënë. Se ka pa domethënë se ky burr domethënë nuk para kalohet. Abu Bakr as-Siddiq radiallahu anhu dhe thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah këtu se ky hadith madhështor e tregon vlerën e dy shejkhave. Sheikhain është për qëllim kur përmenden, domethënë shejkhain, dy shejkhat, domethënë Ebu Bekri dhe Omeri radiallahu anhuma. Ky hadith domethënë e tregon vlerën e tyre ridwanullahi alejhim dhe vlera e tyre është sipas edhe
qeverisjes dhe khilafetin që kanë pas. Do më thonë, Ebu Bekri, pastaj Omeri, pastaj Uthmani, pastaj Aliu, Ridwanullahi alejhim. Po ashtu, thot Shekhu Shekh Zejdi Rahimahullah, se ky hadith është argument që lejohet njeriu me garu në khajr. Nuk është puna vetëm, thot Shekhu, në sadaka. Me garu njeriu, do më thonë, për me dhënë ma shumë, me qenë i pari, por është në përgjithësi, do më thonë, veprat e bamirësisë dhe veprat e khajrit, me ngaru. Sikur se thot Shekhu, po ashtu edhe kërkimi i dijes sheriatike, e cila është, do më thonë, prej veprave më të mira dhe më me vlerë që njeriu i afrohet Allahu subhanahu wa taala, sepse ajo dija sheriatike është çelësi i çdo khajrit. Me atë njeriu e zaventson ignorancën e tij dhe punon me dije dhe me urtësi. Dhe, do më thonë, kërkuesi i dijes, do më thonë, është prej, ose duhet, do më thonë, prej trashëgimtarëve të pejgamberëve. Po ashtu thot Shekhu Shekh Zejdi Rahimahullah, ngarimi, do më thonë, vazhdon edhe në vepra tjera, si që janë, do më thonë, edhe farzët, që njeriu, do më thonë, me qenë prej të parve, që e kryen farzin në kohën e tij, si çështja e namazit, si çështja e agjerimit, si çështja e haxhit, si çështja e umres, si çështja e zakatit, e kështu me radhë, domethënë, që njeriu domethënë të mundohet me qenë prej të parëve, e jo prej të fundëve. Edhe vepra domethënë në ahiret shumë fishohen. Dhe këtu thotë Shekhu Shekh Zejdi Rahimullah, është transmetuar në një hadith që njeriu ka ardhur dhe ka sjell një deve, dhe ka thënë këtë deve e jap unë sadaka fi sabilillah. Që domethënë të përdoret domethënë pastaj në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka thënë, ty të takon në ditën e Kiametit 700 si kjo. 700 si kjo. Të njeh edhe sot ditën e Kiametit do shpërblehesh me 700. Me 700 barakallahu fikum. Dhe thot Shekhu po ashtu, kjo hadith është në përgjithësi do më thonë nxitje për sadaka, dhe nxitje do më thonë që njerëzit me ngaru në hajër dhe në të mirë, edhe na tregon do më thonë që njeriu nuk duhet asgjë për asaj që e jep dhe e dhuron me nënçmu. Do thonë mos thuaj, jo po është një got ujë, ose është një copë buke. Mos thuaj do më thonë, mos e nënçmo. Mos me nënçmu do më thonë të mirën që e jep njeriu. Po angazhohu dhe preokupohu me çështjen e niyetit, që ta kesh niyetin të pastër. Kjo duhet me të angazhu. Kurse tesasia dhe sa është e çish është do të thonë, mos e nënçmo. Sa i cili shpërblen për to është Allahu subhanahu wa taala. Ti do të thonë shiko detyrën tënde ta krysh, që ti jetë ajo çështje, do të thonë vepra jote e pastër për Allahun subhanahu wa taala. Pasaj hadithi I radhës, an Aisha radhiyallahu anha qalet, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, idha anfaqat al-mar'atu min ta'ami baytiha ghayra mufsida, kana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima kasaba wa lil khazin mithlu dhalik, la yanqusu ba'duhum ajra ba'din shay'an. Aisha radhiyallahu anha transmeton se pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam ka thonë, kur gruaja shpenzon nga ushqimi I shtëpisë së saj. Kur gruaja shpenzon nga ushqimi I shtëpisë së saj, ose nga pasuria që është në shtëpi, pa bërë dëm, në atë shpenzimin që e bën ajo, pa me shkaktu dëm ose shpërdorim. Ajo ka shpërblimin e saj, për atë që shpenzon, burri I saj ka shpërblimin e tij për atë që ka fituar, sa ai ka sjellë në shtëpi atë pasuri. Ai ka shpërblimin e tij dhe po ashtu edhe ai që është el khadim, siç e thotë Shekh Zejdi rahimahullah në shpjegimin këtu, edhe ai që është shërbetori që e çon ushqimin ose çfarë do qoftë, edhe ai shpërblehet po ashtu. Pa tu mangësohet domethënë ndonjëri prej atyre për shpërblimeve. Dhe thotë Shekhu Shekh Zejdi rahimahullah,
se ky hadith po ashtu tregon vlerën e madhe të sadakas, dhe po ashtu domethënë tregon se gruaja domethënë kur jep nga shtëpia e saj lëmosh ose shpenzon, duhet domethënë me maturi, me qenë domethënë e matur, që mos me shkaktu domethënë dëm. Dhe thot Sheikh Zejdi rahimahullah, nëse ajo e din domethënë ajo që burja e saj nuk është i kënaqur që ajo ta bën një gjë e tillë, atëherë duhet me e lënë. Por nëse e di ajo gruaja që burri nuk ka diçka kundër kësaj, atëherë vazhdon, po pa me shkaktu dëm. Ose edhe nëse është si tradite për hapur, që dihet domethënë na gratë japin kojshicës, japin do një të varfrit e kështu, është tradit domethënë dihet. Edhe pa me e pyet tash burrin me marr në telefon, me e pyet a mi dhën a mos mi dhën. Dihet domethënë është e përhapur që me dhën. Atëherë domethënë na jep, po me maturi, jep gruaja domethënë jep sadaka, por me maturi pa me shkaktu domethënë dëm ndaj burrit të saj, dhe këtu e bën me nijet të mirë, me nijet të pastër, dhe biidhnillahi taala e ka ajo është problemin e saj, po ashtu edhe burri i saj domethënë e ka është problemin që ai ka qenë fituesi i asaj pasurie që ka sjell në shtëpi. Edhe ushqim domethënë, nëse barakallahu fikum sa herë ndodh domethënë, do shta çdo ditë ndodh që me gatu më shumë se sa duhet. Kanë gatu në shtëpi më shumë se sa janë antar të familjes, për 5 persona, për 6 persona. Atëherë, bo sadaka me atë ushqim. Do shta ka njerëz që s'kan hiç, edhe nëse ka nevojë me ulodh, me shku, domethënë derit, dhe kjo është ajo bamirësia e plot, që ti shkosh atit nevojtarit, jo ai me të ardh te shtëpia yte. Ti ta kërkosh. Pastaj hadithi i fundit është عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى ثم انصرف فوعظ الناس وأمرهم بالصدقة فقال أيها الناس تصدقوا فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقن فإني رأيتكن أكثر أهل النار فقلنا بما ذلك يا رسول الله قال تكثرن اللعن وتكفرن العشير ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحدى كن يا معشر النساء ثم انصرف فلما صار إلى منزله جاءت زينب امرأة عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما تستأذن عليه فقيل يا رسول الله هذه زينب فقال صلى الله عليه وسلم أي الزيانب فقيل امرأة ابن مسعود قال نعم ائذنوا لها فأذن لها فقالت يا نبي الله إنك أمرت اليوم بصدقة وكان عندي حلي لي فأردت أن أتصدق به فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق من تصدقت به عليهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق ابن مسعود زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم رواه البخاري. Ebu Saidi radiallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë për faljen e namazit të Bajramit. Ose ka qenë namazi Kurban Bajramit ose namazi Fitr Bajramit, ka dalë te musallaja dhe pas namazit domethënë u është drejtuar njerëzve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një këshill. Dhe gjatë këshillës po ashtu i ka rekomanduar dhe i ka udhëzuar dhe i ka orientuar me dhën sadaka, me dhën lëmosh. Dhe u ka thonë, o ju njerëz, të saddaku, jepni lëmosh. Dhe po ashtu, edhe kjo tregon që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë rëndësi edhe çështjes së këshillimit të grave, se nuk ka qenë domethënë këshilla vetëm te burrat, po gjatë shpjegimit thotë Sheikh Zejdi rahimullah, ka kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe te pjesa ku kanë qenë gratë dhe i ka këshillu dhe i ka përkujtu.
Dhe u ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, o do më thonë ju gra muslimane, jepni sadaka, sepse ju kam parë që ju jeni do më thonë në shumica e banorëve të zjarit, ose pjesën më të madhe të banorëve të zjarit jeni ju. Atëherë gratë kanë pyetur, pse, o i dërguari i Allahut, cili është shkaku do më thonë, atëherë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju e shpeshtoni mallkimin. Ju e shpeshtoni mallkimin dhe po ashtu e përgënjeshtroni të mirën e burrave tuaja. Pastaj thot se ka shku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te shtëpia, është kthyer në shtëpi domethënë, dhe Zeynep, gruaja bashkëshortje Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, ka ardhur te shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka kërkuar leje që me taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Allahut, këtu është Zeynepi, do të thonë, atëherë ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasallam, cila Zeynep? Kjo tregon se në Medinë asaj kohe ka pasur më shumë se një gru që kanë pas këtë emër. Prandaj pejgamberi alaihi salatu wasallam ka thënë, eju Zeyanib, cila është Zeynepja, do të thonë, kjo është shumës. Atëherë kanë thënë ata me specifiku do më thonë, bashkëshortja gruaja e Ibn Mas'udit, Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë, po, jepni leje do të thonë të hyjnë. Edhe i kanë dhënë leje, ka hyj dhe i ka thënë, o pejgamberi i Allahut, ti sot na urdhërove neve me dhën lëmosh, me dhën sadaka. Dhe unë i kam disa stoli të mia që mund takojnë, është pasuria ime do më thonë, edhe deshta me i dhën për sadaka. Atëherë, thot gruaja, Zeynepi, gruaja Abdullah ibn Mas'udit, thot se burri jem, Ibn Mas'udi pretendon se ai dhe fëmijët e tij janë më parsor për këtë lëmosh se të tjerit. Ke vendos me i dhënë këto lëmosh, atëherë na jep neve se ne kemi nevojë, domethënë. Edhe kjo tregon gjendjen e sahabëve ridwanullahi alejhim, se çfarë domethënë situatë kanë jetuar dhe vështirësi janë përballuar. Do më thonë, kur ka pa Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, kur ka pa do më thonë vendosmërinë e grusë së tij, se kjo me të vërtet do me i dhënë ato stolitë e saj sadaka, lëmosh, atëherë i ka thënë do më thonë, ma mirë, është do më thonë, nuk është çështja se ka fol nga vetvetja, do më thonë, ka fol me dija, jo me hamendësim. Ka thënë atëherë ma mirë është, do më thonë, me na i dhënë neve, mua dhe fëmijëve tonë. Po, kjo gru ka qenë e vendosur. Nuk ja ka pranu kështu, ka shku te dera e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Gru, thot Sheikhu Zeydi, kjo gru el fadila, e ndershme, që sot shumë burra nuk e bojnë me shku te dietarët. A nuk është ashtu? Kjo gru ka shku te pejgamberi alayhi salatu wassalam. Edhe ja ka tregu domethënë se Ibn Mas'udi thot kështu. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Sadaq ibn Mas'ud. Ibn Mas'udi e ka thënë të vërtetën, saktën e ka thënë. Po, bashkëshorti yt dhe fëmijët tënde janë më parsor që ti këtë sadaka tu hapish atyre. Mbaroj çështja. Edhe thot Sheikhu Sheikh Zeydi rahimahullah në shpjegimin e këtij hadithit se gratë e kanë kuptuar këtë këshill dhe këtë përkujtim. Dhe prandaj kanë vepruar. Disa e kanë dhënë në moment aty, sadakan lëmoshën. E disa si Zeynepja radhiyallahu anha këtu, ka shkuar në shtëpi, ka fol me Ibn Mas'udin, pastaj ka qenë ajo biseda, pastaj ka shkuar te pejgamberi alayhi salatu wasallam e kështu me radhë. Kjo tregon domethënë që gratë e sahabëve ridwanullahi alejhim e kanë kuptuar domethënë këshillën për kujtimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë nxituar domethënë me zbatu. Kanë nxituar domethënë me çun vend këshillën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka treguar domethënë shkakun pse gratë janë domethënë shumica e banorëve të zjarrit, sepse ata domethënë i kanë këto dy çështje. Prandaj u ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto dy çështje si përkujtim që ato domethënë tu shmangen këtyre dy çështjeve. Çështja domethënë
mallkimit, dhe thotë Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, çështja e mallkimit domethënë nuk lejohet as për burrin as për gruan. Nuk guxon njeriu domethënë me mësu gjuhën e tij me i mallku të tjerit. Kjo domethënë mallkimi. Edhe çështja e domethënë përgënjeshtrimit ose mos mirënjohja ose mos pranimi ndaj të mirave të burrit. Sepse si ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam këtu në hadith, nëse i bën burri asaj gjatë gjithë kohës të mirat ja bën, ja plotson domethënë kushtet dhe kërkesat, por një herë domethënë nuk ja plotson, nuk ja çon në vend kërkesën, atë çka thot ajo, s'kum pa për te asnjë të mirë. Kjo duhet me pas kujdes, se ndoshta dikush nuk i jep rëndësi kësaj fjale, dhe e thot, ose i është mësu goja, ose e kanë si shprehje, por peshon në rënd tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo tregon që njeriu me qenë mirënjohës ndaj atij që i bën të mirë, sidomos thot Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, ndaj burrit nga ana e gruas. Bile duhet domethënë me përballuat të mirën që ja bën, jo me qortim dhe me përgënjeshtrim, po jexhib thot Sheikhu, e ka detyrë gruaja që me përballuat të mirën me falënderim ndaj burrit të saj dhe duke lavdruar dhe duke bërë dua për të. Kjo kërkohet prej saj, që të lutet për burrin e saj, të jetë mirënjohës ndaj burrit të saj. E jo domethënë m'ja përgënjeshtruar të mirat që ja bën ai. Dhe thotë Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah, ky hadith tregon se lejohet domethënë që gruaja nga pasuria e saj që e ka me dhënë sadaka një pjesë të pasurisë të saj ose tërë burrit të saj dhe fëmijëve të saj. Dhe këtu thotë Sheikhu, sadakaja qoftë ajo që është fars ose nafile. Fars është për zekati. Zekati, thotë Sheikhu domethënë që lejohet domethënë kur ata janë nevojtar. Po ashtu thotë Sheikhu Sheikh Zejdi rahimahullah se ky hadith është prej dobive të këtij hadithit, që mësojmë domethënë se njeriu e ka obligim për detyrë me i pyet njerëzit e dijes. Se me pyetjen e njerëzve të dijes largohet ignoranca që njeriu e ka në lidhje me rregullat e shariatit. Sikur se kjo ngruhen ndershme këtu, Zeynep radiallahu anha erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeti ku ta vendos, ku me dhën sadakan e saj. Po ashtu, edhe me këtë e përfundojmë biidhnillahi taala, ky hadith tregon domethënë, dobia është që tregon domethënë pozitën dhe vlerën e sahabiut të nderuar Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu dhe kuptimi i tij për fenë Allahut subhanahu wa taala. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا.